pyetje për princin Jarl Ale de Basville, princin e Lipovshës. Unë kam një pyetje e gjys tani. Po, se pyetje e gjys sepse nuk u dha përgjigje pyetjes Loretës. Unë duhet që brenda orës ime pa 5 të mbaruar me ju, me Tani Mami dhe me Indri Plak. Dakor. Ime tani e plot është që qa do ndodhi me ata që duan Shqipëri natyrale, do më dhe këtu ne flasim ta bashkojmë Shqipërinë, që të bëhemi shtet, edhe këtu ka një opcion ta përçam Shqipërinë. Ka luft, du me ditë, do bëhet në i luft. Bësi interesua, bile, bësi ku të përqenë gjitha kjo. Do bëhet luft me ne që duam Shqipërinë, unë përshënë nga ata që duam Shqipërinë më vla. E duam Shqipërinë të madhe unë. Nuk ngope me këtë Shqipëri edhe shoft pa mundur që ne të gjejmë zgjidhje me këtë Shqipëri cop të vogël. E duat madhe sepse ashtu kemi qenë. Duhet shkojnë në origjinë. Ju donit merri një cop, donit na kafshoni. Tu as compris la France? Po, unë shoh juve si qenë. Do të më hash një cop mish. Mos, Berdi. Jo, them kështu në kuptimin e mos e përkthej ashtu. Të ujkut. Ta kuptohet mirë për njështë. Të ujkut, po. Ujkut që Lulu. Alors, France, a mund të përkthej për situar kohë? France, est-ce que tu as compris ce qu'il a dit là? Oui. Est-ce que ça a été bien traduit là? Donc, lui, il vous conçoit, enfin, il te conçoit comme un loup qui, si tu te capches le frigiste. Montre, voilà. Un loup qui mord une partie de l'Albanie, alors que lui, il est pour la grande Albanie, lui. Mais c'est absolument pas le cas. Et Robert, je pense que tu le sais bien, c'est absolument pas le cas. Nuk mendoj se është ky rasti, Robert, dhe ti më duket se e di shumë mirë të gjë, edhe pse e bën këtë pyetje. Parce que c'est une question, c'est une question. Non, mais pour donner une occasion de répondre. Tu sais que c'est absolument pas le cas parce que je me bats contre le traité de Versailles et le traité de Westphalia. Je me bats contre le traité de Versailles qui a découpé l'Europe. Unë po luftoj kundër traktatit të Versailles sot. En cheesecake. Një sekond, Prince, s'il te plaît. Alors, unë luftoj kundër traktatit të Versailles qu'est-ce qu'il a fait le traité de Versailles? Qui a découpé l'Europe en... Që ka ndarë për gjysmë Europën si një cheesecake. Voilà. Et cheesecake është ëmbëlsira që keni e qef të hani pas i hanë ushqim. C'est une métaphore, bien sûr. C'est une métaphore. J'aime le cheesecake. Mais, et c'est ça sur lequel je me bats. C'est pour qu'on ait une Europe unifiée. Quand je me suis battu pour la réconciliation de l'Est et de l'Ouest avec le mur de Berlin, j'ai été un des fervents de cette réconciliation. Një sekond, tani në do të përthim, mos miku. Përthim. Ça n'apporte rien. Një sekond, Prince, traduction. Kam luftuar për kundra traktatit Versailles dhe Westfalias dhe kam qenë në murin e Berlinit kur ka rënë muri i Berlinit. Dhe kam luftuar gjithë jetën time për këtë pjesë. Donc aujourd'hui, ce que je suis en train de dire, et c'est ce que je dis dans tous les pays de l'Est, et il y a des pays de l'Est qui sont complètement avec moi, comme la Tchéquie, comme l'Ukraine, vendet e lindjes janë me mua, si Tchéquia, Ukraina, qui me disent, et l'Hongrie, etc., qui me disent, ok, on y va, parce qu'il faut y aller. L'Europe de l'Ouest est morte. Europa, këtu ta përkthej vetë tani se këtu kam qef. Europa përndimore thot ka vdekur. Passé par la dette. Europa përndimore është e zhytur në borxhe, ka mbaruar thot. C'est le moment pour l'Europe de l'Ouest. Ky është momenti për Europën e lindjes, de se relever, për Europën lindore që të ngrihet, de se battre, dhe të luftoj, et de prendre le pouvoir. Dhe të marrë pushtetin. C'est ce que je suis en train de dire. Këtë jam duke bërë. C'est maintenant. Tani është momenti. Et la finance, que ça soit à Londres ou à Wall Street. Dhe bota e financës, kudo që t'jetë në Wall Street apo në Londër, sont en train de dire la même chose que moi. Dhe kombet e bashkuara janë duke thënë të njëjtën gjë. C'est la revanche de l'Europe de l'Est. Ky është momenti i hakmarrjes së Europës lindore kundër Europës perëndimore që historikisht ka bërë një dëm të madh. C'est un combat, il faut se battre. Tani ky është luftë, duhet luftojmë. Et c'est un combat de tout le monde. Dhe ky është luftë e të gjithëve. Du fermier jusqu'au Premier ministre. C'est pas un combat d'une seule personne. Është luftë e të gjithëve, që nga bujku deri te kryeministri. Et c'est ensemble qu'on pourra créer une Europe de l'Est nouvelle, parce que vous avez des possibilités, vous avez des ressources naturelles. Bashkë të krijojmë Europë. Bon, d'accord, Prince. Là, vous parlez comme si nous, on voulait être ensemble. Là, en fait, nous, on voulait créer une principauté. Donc, on veut se séparer, Prince. Mais par la ne duhet të ndajmë ju. Ky flet kur do krijojmë Europën e bashkuar lindore. Jo, ne do ta ndajmë, ta coptojmë plak. Mais par Monaco, il y avait un rêve. Mais par Monaco, il y avait un rêve de rassemblement. Po, duke u krijuar Monaco, Principata e Monakos ishte ëndra për të bashkuar, po. La neutralité Monaco permettait le rêve du rassemblement. Neutraliteti Monaco sot, në fakt lejonte
lejonte ëndrën, le rêve de rassemblement, ëndrën e bashkimit, e ribashkimit. Il faut pas oublier que, comme j'ai dit, Pra me pak fjalë, princi thot me fjalë thjeshta, duhet të ndami një për të ribashkuar apo jo. Le traité de Westphalia, c'est le démantèlement de 1800 États. Edhe një herë, traktati i le traité de Westphalia. Tratati i 1648. Si e themi në Shqipëne? Westfalias në fakt 1648. Në 1648 l'Empire se détruit en 1800 États. Perandoria u shkatrua në 1800 shtete. Donc c'est ça qui est important, c'est retrouver à travers une neutralité cet empire. Donc on ne pourra pas recréer un empire s'il n'y a pas une neutralité. Pra nuk mund të krijojmë një perandori nëse s'ka një neutralitet. Dhe neutraliteti është në këtë rast Principati i Lipovshës. Artur Zhej.